Në shkuam në Beograd me dorën e shtrirë të miqësisë dhe jemi sot më afër se ç'ishim para dy ditësh. Edhe pse rruga që duhet bëjmë për të bërë miq të vërtet është shumë më gjatë se rruga që bëm këto dy ditë. Por nëse miqësia e vërtet mund të kërkojë natyrshëm një kohë të vetëm, partneriteti serioz dhe bashkëpunimi intensiv për interesat e secilës palë nuk presin. Dhe ne do të angazhohemi intensivisht në këtë proces, duke qenë të vetëdijshëm dhe duke e komunikuar me mbar botën këtë vetëdije se kjo është një kohë e re e jashtëzakonshme paqe për Ballkanin dhe është një mundësi fantastike për të bërë të mundur që gjenerata tjetër të mos trashëgoj traumat dhe pasojat traumatike të një periude kaq të gjatë luftrash, konfliktesh dasish në Ballkan dhe posaçërisht mes shqiptarëve dhe serbëve. Një falënderim nga zemra me mirënjohje e thellë shqiptarëve të Preshevës. Duhet të jem shumë i sinqert, e kam patur të pamundur dhe besoj do ta kem të pamundur edhe në vijim të tregoj me fjalë atë që kam ndjerë dhe posaçërisht peshën e jashtëzakonshme të përgjegjësisë kur më është dorëzuar titulli i lartë i qytetarit nderit të një territori shqiptarësh që kanë vuajtur shumë, kanë sakrifikuar shumë, janë penguar shumë për të pasur një jetë normale dhe që jam krenar që më në fund ndjehen të përfaqësuar dhe të përkrahur. I siguroj të gjithë motrat dhe vëllezërit tanë në Luginë se nuk do të rresht dhe nuk do të rreshtim përpjekjet tona për të garantuar që ata të gëzojnë të njëjtat liri dhe të njëjtat drejta që gëzojnë serbët në veriun e Kosovës. Është modeli i asaj që ne jemi si shqiptarë dhe që duam të jemi në sytë e tjerëve, por në radhë parë në raportin me veten tonë në trajtimin e tjerëve. Dhe nuk duam asë më shumë dhe asë më pak, po atë që na takon nga tjerët. Një falënderim krejt i posaçëm me përulësi për gjithë shqiptarët e Kosovës që na e bën kthimin nga Serbia në Shqipëri përmes Kosovës një ngjarje të paharrueshme, duke dal buzrukve të çdo zonë të banuar për ta përshëndetur. Dhe do na bërt ndjehemi mrekullisht mirë dhe të kthehemi me zemër mal. Faleminderit gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gjithë qytetarëve dhe qytetarëve të Shqipërisë, por të gjithë atyre që nga jashtë Shqipërisë, nga territoret shqiptare apo nga vende ku jetojnë dhe punojnë në migracion, nuk i kursyen fjalët për na dhënë mbështetje dhe për na bërë të ndjehemi
mrekullisht mirë. Por dua t'ju them përsëri shumë sinqerisht se unë personalisht nuk ndjehem në lartësinë e jashtëzakonshme të fjalëve të mira në adresën time dhe jam i lumtur të ndjehem në lartësinë e pritshmërisë së njerëzve tanë. E kam shumë të nevojshme të reflektoj për të kuptuar deri në fund gjithë këtë mbështetje entuziaste në adresën time, por një gjë ja u them të gjithë me siguri. Sot falë kësaj mbështetje ndihem më i vogël se dje dhe e shoh përgjithsinë si një mal ende më të lartë se dje. Pa dyshim, do të bëj gjithçka që më takon për të qenë lartësinë e kësaj përgjegjësie të jashtëzakonshme. Faleminderit dhe gjithë gazetarëve dhe sipërmarrësve që e shoqëruan delegacionin tonë në këtë udhtim dhe që i dhanë për masën e duhur të një serioziteti solemn kësaj rruge të hapur tani më, ku duhet ta them u ndjeva shumë krenar për median tonë dhe pa dyshim do të doja që dhe median në Serbi ta shija të çliruar në një kompleks i çuditshëm ndaj shqiptarëve të sotëm. Si përfundim, jam këtu për para jush me bindjen se sa do të flasë, nuk do arrit dot ta përshkruaj emocionin dhe mbi të gjitha ndjenjën e frikshme të përgjegjësisë në raport me gjithë të mbështetje dhe gjithë të inkurajim entuziast. Prandaj, ndryshe nga shpeshherë, po e mbyll këtu dhe nuk po zgjatem, duke i dhënë mundësi se cilit për jush që të bëj pytje që ndoshta kanë betur pa u bërë. Zotir Rama, në Beograd nguruat të quanit një sukses vizitën tuaj. Por në darkën pas konferences që patët për shtyp, arritët të firmosin një marveshje shumë të rëndësishëm, marveshjen për shkëmbimin e të rinjve. Tani, që gjithë shka kam baruar, a mund të quhet e sukses shme kjo vizit dhe pyetja dytë, do të ktheheni në Beograd, siç ka thënë në homologu juaj, në muajin dhjetor. Vučić për mediat serbe ka thënë dje që nuk mund të gjuante me Shkop. Duke lënë kuptohet që nëse do të kishte mundësi do ta bënte. Si do të ktheheni ju në Beograd? Spari unë nuk kam thënë vizite sukseshme asnjëherë për asnjë vizitë. Nuk e përdor këtë term vizite sukseshme, se më duket pak si term i vjetër dhe është përdorë shumë në këtë seli, ku e në quajtur të sukseshme edhe ardhjet e luanëve nga Burundi për kopshtin zoologjik. Po, unë pa dyshim e konsideroj këtë një moment me rëndësi historike, dhe për mua vizita e ka përmbushur plotësisht qëllimin e saj, për sa na takon, ndërsa për sa i përket deklaratave të palës tjetër, unë ndjej keqardhje për një fakt shumë thjesht, se nuk ka si mos vi keq kur sheh njerëz që
përpiqen ta mbulojnë diellin me shosh, apo që e kanë të pamundur të hapin sytë për të parë një realitet që është në sytë të gjithëve. Dhe për te i kësaj, unë besoj se nuk ka nevojë të shtojmë komente apo batuta, se shumë batuta do në vinin mënd për punë e Shkopit, se çfarë mund të bëjmë me Shkopin, kolegu im, por jam i bindur që ai ka përdorur si metaforë edhe e tillë letë mbetet që mos hym në historia shkopinjshë. Ka një vizit të përvitshme të kryeministrit të Kinës në kuadrin e bashkëpunimit me 16 vende të Evropës qendrore dhe lindore. Si që kujtohet, vjet ajo mbajt në Bukuresht, këtë vit është caktuar të mbahet në Beograd, dhe unë s'kam asnjë problem të shkoj në Beograd, dhe shpresoj që një orë më parë serbët mos kenë problem të më kenë mua në Beograd, se nuk jam unë që e krijoj problemin e tyre në raport me Kosovën, po janë ata që duhet ta zgjidhin këtë si një problem të madh të vetvetes, me të shkuarën dhe me të ardhmen e tyre. Zoti Rama, nga takimi që ju patët me homologun Vučić nga pala jonë, pra pala shqiptare, në deklaratat që ju bot, ju ishit, u ambushët zemrën, themi, shqiptarëve të Kosovës, të Preshevës, me deklaratat që bën, ndërkohë që dhe ju dollët si fitue, si ati duelit, themi në thonjëza, apo ati takimi, ndërkohë që zoti Vučić pat kritikat shumëta nga pala e serbe. Kjo situate kryuar, sa e ndimon të ardhmen e këtyre mardhënjeve, takimeve bilaterale, dhe çfarë dokumentash ju keni lënë në themi pending, apo për të zhvilluar më tej, që të quhet kjo vizit dhe ky takim, edhe pse historike pas kaq vitesh, për të hapur një rrugë të re me gjëra konkrete, me problematika konkrete. Faleminderit. Që ta ulim pak në rrafshin e normalitetit këtë bisedë, po i referohem, do të nisem nga pyetja që bëri Elia më përpara, darkës që gazeta juaj e quajti sekrete. Ndërkohë që s'mund të jetë sekrete një darkë që e di dhe Irfani. Darka ishte rezultat i insistimit më pas nga ana jonë për të firmosur një marrëveshje me përmbajtje, duke mos pranuar të firmosur një marrëveshje të përgjithshme në një nga elementet që ne e konsiderojmë shumë të rëndësishëm dhe që është një element kyç edhe i procesit Berlinit, i inkurajuar nga kancelarja Merkel, lidhur me shkëmbyjet e rinisë. Dhe ne kemi kërkuar që në këtë marrëveshje, elementi përmbajtësor i munguar të jetë ai që i siguron të rinjve, shqiptarë dhe serbë, njohjen reciproke të diplomave. Dhe jam shumë i kënaqur që në darkën sekrete të panoramës ne patëm mundësi të bëjmë një panoramë të plot të gjërave që na bashkojnë dhe duhet na bashkojnë, duke mos pasur asnjë arsye që të bijem dakord me palën tjetër për gjërat që qartësisht na ndajnë. Po gjërat që qartësisht na ndajnë, them drejtën, nuk janë gjëra që na ndajnë ne me serbët. Janë gjëra që ndajnë serbët me të ardhmen e tyre. Dhe për këtë arsye unë e kam thënë në Beograd, e përsëris edhe këtu, që sa më shpejt ta njohin Kosovën, aq më mirë do të jetë për ta, se do të çlirohen nga një barë e rënd që siç e pat nuk din ku ta çojnë. Dhe në mënyrë krejt të pa arsyshme, por dhe habitshme, ja lën, përpiqen të lën tjetër.
Dhe unë besoj që njoja reciproke diplomave, lëvizja e lirë me kartë identiteti mes qytetarëve të dyja vendeve janë dy hapa të jashtëzakonshëm përpara, nëse shohim vetëm dy ditë pas. Sigurisht janë dy hapa shumë modest nëse shohim vetëm përpara. Dhe ky, siç e kam thënë dhe në raste të tjera, është vetëm fillimi, besoj edhe në këtë aspekt. Zoti Rama, përshëndetje. Yes. Zoti Vučić ka deklaruar se ishte ndjerë i prerë në besë nga ju përsa i përket deklaratës mbi Kosovën. A mund t'ju lutem na sqaroni vetëm si detaj nëse gjatë takimit kok më kok ju keni pasur mundësi t'ja shprehni qëndrimin tuaj edhe atij para se të dilnit përpara kamerave apo jo? Dhe pyetja e dytë folët për shkrirjet e akullnajës mes Tiranës dhe Beogradit, ndërkohë që përsëri zoti Vučić nga ana tjetër ka folur për një mundësi të humbur në shkrirjen e akullit në marrëdhënie dy palëshe. Ku e mbështesni optimizmin tuaj pasi vëmë re dy qëndrime totalisht të kundërta? Faleminderit. Spari besa është ndjenin time një instrument etik i shqiptarëve, nuk e di që serbët të kenë besë, në kuptimin ta kenë besën si instrument, dhe zdi të kemi dhënë në njëherë në një besë, që pastaj të konsiderohemi besë shkelur. Po ndoshta nuk është përdorur kjo fjalë dhe është më mirë mos zgjatemi në këtë çështje e besës, sepse hym në histori dhe unë besoj që historia duhet kapërcyer për të shkruar një histori të re. Sa i takon pastaj interpretimit mbi thyrjen e akullit apo të akullnajës, se cili është i lirë ta bëj siç e sheh, unë e shoh kështu dhe jam i bindur që koha do të provojë shumë shpejt se është kështu. Dhe marrëveshja që pasoi, besoj që është një marrëveshje e akullit thyer, konkrete. Pastaj, sigurisht që mos harrojmë se koha e gjatë, shumë e gjatë, nga vim, nuk e bën kaq të lehtë edhe thyrën e akujve, po edhe dakordësin për thellësinë e thyrjes. Është proces, edhe do t'ishte kreta normale, sigur t'ishte kundër ta, besoj. Zoti Kryeministër, gjatë kohës ju ishit në Beograd, ka pasur një postim ish Kryeministri Berisha në Facebook, i cili thot se ju po shtruat atje, pasi në ceremonial në Palatin Serbia mungonte flamuri shqiptar. Mund na sqaroni këtë detaj, lutem, pse mungonte flamuri shqiptar në Beograd? Dhe pyetja e dytë, në konferencën për shtyp deklaruat se i keni bërë një ftesë për të ardhur në Tiranë Kryeministrit Vučić. A ju lat kuptohet se ai e mirëpriti këtë ftesë dhe ja do të vinë në Tiranë apo jo? Faleminderit. Tari, duhet të jem shumë i sinqert me ju. Unë nuk mund ta besoj dot që paraardhësi im ta ketë dëshiruar një poshtrim të kryeministrit të Shqipërisë në Beograd. Dhe për më tepër, duke qenë se ka kaluar shumë turproja, ai duhet ta dinte shumë mirë që turprojat e nderit kanë flamurin e shtetit që përfaqësojnë. Garda Republikane Shqiptare nuk mund mbaj flamurin e Serbisë apo të cilit do vendi tjetër kur kryeministri serb apo cilit do kryeministri tjetër vjen në Shqipëri, ashtu si kundër Garda Republikane Serbe nuk mund mbaj flamurin e Shqipërisë. Simbolika e protokollit është e tillë. Por besoj që është çështje moshe, dhe me moshë janë pasojat pa dëshiruara, po që vinë dhe s'ka mundësi të jetë një harresë e qëllimshme, po është besoj në procesin biologjik të një lloj rrjedhjeje të kujtesës nga ana e paraardhësit. Kështu që duke e mirë kuptuar këtë gjë dhe duke respektuar çdo njerin moshthyer, besoj se nuk është e udhës që të komentojmë më shumë për këtë. Jemi
të detyruar t'ja u falim shumë të moshuarve të harjet e kujtesës, sepse do të vi dita që larkë qoftë të bijem dhe ne në këto lloj situatash dhe s'do ishte mirë të na i merrin për keq. Unë nuk jam marrë për keq. Përsa i përket ftesës, ftesa ka qenë dhe mbetet, që kryeministri i Serbisë të na kthej vizitën, dhe besoj që vizita do të ndodhë, jo mbas 68 vjetësh, shpresoj vitin e ardhshëm, dhe na takon po ashtu që edhe këtu në Tiranë të vazhdojmë të tregojmë se ne shqiptarët s'kemi asnjë kompleks nga e shkuara dhe se jemi gjithmonë më shumë europianët e rinj të Ballkanit. Zotë kryeministër, po i rikthem sërish çështjes që u prek më parë nga kolegu për takimin e dhjetorit të organizuar nga kryeministri kinez, një takim që ju thatë është bërë dhe një vit më parë në Bukuresht. Pas marrëveshjeve që arritët në Beograd, të cili do të jetë hapi radhës për të bashkëpunuar me Serbinë, do të keni projekte konkrete për të kërkuar ndihmën e Kinës, meqense ajo është një shtet që ka treguar vëmendje gjatë viteve të fundit për të investuar në Ballkan, kam parasysh dhe takimet që ju keni patur vetë në Kinë, por dhe interesin që ata kanë shfaqur për projekte të caktuara infrastrukturore. Dua ta rikthej vëmendjen pak tek fakti që përtej marrëdhënies Shqipëri-Serbi ka një marrëdhënie rajonale që duhet zhvilluar dhe forcuar me gjithë vendeve të rajonit. Dhe përtej palëve që e përbëjnë rajonin, rajoni ka shansin historik që të sillet si një palë vetme në raport me Europën. Dhe shumë shpejt besoj, ne do të vazhdojmë të tregojmë se jemi shumë të qartë se si rajoni mund të shkojë përpara si një palë vetme dhe do të promovojmë në Bruxelles nismat përbashkëta, jo vetëm me Serbinë, por edhe me vendet e tjera, dhe bashkarisht do të koordinohemi, jam i bindur, më shpejt se vonë, në një mesazh unik, se Evropës Bashkuar i duhet sot Ballkani, njësoj si që duhet Evropë e Bashkuar Ballkanit. Kjo është një bindje që po fiton teren dhe kjo është një mesazh që janë i bindur shumë shpejt do të jetë mesazhi për bashkët i gjithë vendeve të rajonit. Veç e veç ne do ta kishim jashtëzakonisht vështirë rrugën tonë drejt integrimit evropian nën kuptuar si rrugë për modernizim dhe mirëqenie e çdo vendi. Jemi ekonomi shumë të vogla dhe ciklet e krizave, por edhe rrjedhat e interesave të mëdha, vështirësisht do të mund të trajtoheshin ashtu si që duhet veç e veç, ndërkohë që shumë më lehtësisht mund të trajtohen bashkë. Së bashku bëjmë një ekonomi shumë interesante, së bashku bëjmë një treg shumë interesant, dhe së bashku bëjmë një hapësirë të munguar për Evropën. Ky është vizioni ynë. Shqipëria këtë vizion e ka paraqitur të shkruar në konferencën e Berlinit dhe një marrëveshje e re për Ballkanin që ne kemi sugjeruar që në atë konferencë dhe që nënkupton jo vetëm marrëveshjen mes nesh në Ballkan, por dhe mes Ballkanit dhe Evropës, do të jetë shumë shpejt, besoj, në agendën e marrëdhënieve mes nesh dhe Evropës, sepse rrugë tjetër nuk ka dhe nga ana tjetër nuk ka projekt alternativ as të zgjerimit dhe as të integrimit, të zgjerimit për Evropën dhe të integrimit për ne. Kështu që të gjitha të tjerat janë ato që
në Shqipen e bukur quhen manovra në xungth për politikën e ditës, qoftë në Europë, qoftë në Serbi, qoftë kudo qoftë. Dhe jemi vërtet me fat që sot ne nuk jemi viktimat politikës ditës, po përkundrazi jemi në një pozicion nga ku e shohim shumë qartë të ardhmen. Zoti Rama, deklarata juaj për Kosovën në Beograd, a rrezikon ta kthej çështjen e Kosovës ka një çështje ndërkombëtare në një çështje mes dy shteteve? Unë besoj që Kosova, Shqipëria, shqiptarët e Shqipërisë të Kosovës janë sot aty ku duhet. Serbia nuk është aty ku duhet në raport me Kosovën, dhe kjo më shumë se sa Kosovën dëmton vetë Serbinë. Kjo është fare e qartë. Është aq e qartë sa që është e qartë se sa e kotë është për njeriu që të përpijet mbuloj diellin me shosh, dhe se çfarë njeriu i privon vetes duke mbyllur sytë përpara realitetit. Por nuk besoj. Dhe sido që të jetë, s'kemi ne arsye të reflektojmë lidhur me këtë çështje. Do të thotë serbët kanë të gjitha arsyet të reflektojnë lidhur me këtë çështje. Zoti Rama, përshëndetje, doja të pyesë pak në lidhje me nëse keni patur reagime nga zyrtarët e Bashkimit Evropian ose komunikime edhe nga partnerët e tjerë ndërkombëtar në lidhje me këtë vizitë dhe qëndrimin që ka mbajtur pala shqiptare. Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me një darkë që ju keni patur me ministrin e jashtëm të Kosovës, zotin Hoxhaj, dhe nuk ka qenë kryeministri Thaçi. Pse kjo zgjedhje dhe nëse mund të zbulojmë në një detaj çfarë është diskutuar në këtë darkë? Faleminderit. Ne kemi ndaluar në Kosovë pas një udhëtimi të gjatë për të ngrënë diçka, edhe kemi përfituar nga mikpritja e miqve tanë, për cilën i falenderoj dhe ata, dhe kryeministri nuk është gjendur dje në Kosovë, ndërkohë që ndalesa jonë në Prizren ka qenë lidhur me kënaqësinë e zakonshme që të jep Prizreni kur ke mundësin të ndalosh, dhe që më tërë pastaj edhe të përfitosh nga kuzhina fantastike e Kosovës, edhe pse duhet në bajmë djetë. Falim dhe shumë. Besoj që s'ka asë një arsye për të mos qënë të knaqur nga ana e komunitetit ndërkombëtar, dhe qoftë deklaratat zyrtare, po qoftë ndjesia e përgjithshme që të krijohet, qoftë nga fakti që merrem me mend dhe Andi Bushati e përshëndeti vizitën, mjaftojnë për të kuptuar që jemi në një gjatësi vale me gjithë komunitetin ndërkombëtar. Është një takim që koha do të tregojë se ka shënuar një pikë kthese të plot për marrëdhënie dypalëshe, por edhe për marrëdhënie në rajon. Kani... Krishtin Kuqaj nga televizioni Skan. Ju folet për marrëveshje të rëndësishme të firmosur, apor a ka pasur marrëveshje të përcaktuara në agjendë që nuk janë firmosur? Ose themi të paktën ka pasur vullnet nga pala shqiptare, por... Jo, këto janë marrëveshjet që ne kishim synim të firmosim, por përsa i përket marrëveshjet pa firmosura, diçka që unë mësova nga përgatitja e vizitës, që është për vitin 1978, që ndrojnë të shkruara, të rishkruara, të redaktuara, të redaktuara, të korrigjuara, të rikorrigjuara, 17 marrëveshje, që nga vitin 1978. Kështu që nëse që nga 78-a janë 17 pa firmosur, dhe ne kemi firmosur tre, në një kohë kaq të shkurtër, besoj se shumë shpejt do të vi rradha edhe të tjerave pa asë më të voglin dyshim. Por ajo që duam ne të vi edhe më shpejt rradha është
rritja e këmbimeve tregtare dhe rritja e prezencës sipërmarrjes qoftë shqiptare në Serbi, qoftë serbe në Shqipëri. Zoti kryeministre Anduel Andreu nga Gon Channel, a është sot Ballkani më i çliruar nga maktet e së shkuarës dhe një pyetje, jeni cilësuar si droni i dytë, si ndjeheni ju për këtë? Faleminderit. U bëm familje dronësh, më duket. Me që hodhi vllai im parin, smundria un pa dytën, faleminderit.